1.5 milion dollar është investimi i qeverisë shqiptare që i ka dhënë një pamje të re sheshit kryesor të Kukësit. Një qytet që deri më tani është prekur ndjeshëm nga largimet masive të qytetarëve të tij në kërkim të azilit. Kryeministri Edi Rama teksa u njoh me ndërhyrjen, pasi shpresonte se ky transformim urban do t'i shtonte banorët e Kukësit. Edhe ky transformim që vjen si rezultat i mbështetjes që ne jemi dhënë Kukësit për të kaluar në një fazë të re të zhvillimit urban, do të sjellë më shumë energji pozitive, do të sjellë më shumë ekonomi, më shumë biznes vogël, pa dyshim do të sjellë edhe më shumë njerëz drejt Kukësit, ku ka jo pak gjëra për të parë dhe për të zbuluar rreth rrotull. Sheshi i ri është konceptuar si një hapësirë interaktive me element arkitektonik dhe muzeal që rikujtojnë vlerat dhe traditat e mikpritjes së qytetarëve kukësian në vitin 1999 gjatë luftës në Kosovë. Kreu i qeverisë shqiptare ishte edhe në magazinën e grumbullimit të bimëve mjekësore, që u kthye në të tillë nga përfitimi i granteve të qeverisë për zhvillimin e bujqësisë. Kryeministri tha se tashmë është krijuar me buxhetin e ri fondi kombëtar i garancisë për bujqësinë prej 300 milion euro, që vitin e ardhshëm do të mbështesë plane të qarta biznesi për të investuar për të rritur kapacitetet e prodhimit, punësimit dhe eksportit. Me mbështetjen e qeverisë dhe me garancinë e qeverisë, bankat do të mbështesin fuqimisht sektorin e bujqësisë për zhvillimin e investimeve produse.